Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e ka konsideruar dekretin e presidentit që shfuqizon si datë zgjedhjesh 30 qershorin duke vijuar punën për përgatitjen e procesit. Mbledhja shtirur nga dy antarët e majt, Denar Biba dhe Bledar Skënderi, ndërsa kryetari Klement Zguri pasi kërkoi që ky institucion të ndërpres punën për shkak të dekretit e braktisi mbledhjen. Refuzoi të futem brendis, kompetencës dhe arsyeve tjera. Refuzoi pasi nuk është KQZ-ja organi i cili e ka këtë detyrim. A mundemi ne antarët e KQZ-s, një institucion inferior në raport me presidencën, të refuzojmë një vullnet të tillë? Unë jam i detyruar të çojmë, dhe ndoshta kolegët e mi mund ta zhvillojnë mbledhjen ose nëse gjykojnë se janë në të njëjtën logjikë me mua, mundemi që të bashkohemi. Faleminderit. Nën kryetari Denar Biba tha se dekreti i presidentit për 30 qershorin është i pavlefshëm. Qofshin 200 apo 2 milion shqiptar që dëshirojnë që në datë 30 të shkojnë dhe të votojnë për të zgjedhur të tyre lokal, ne kemi detyrimin të ja mundësojmë këtë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në drejtimin e Denar Bibës miratoi shpërndarjen e fondeve për partitë garuese në zgjedhjet vendore, si dhe lirimin edhe zëvendësimin e disa anëtarëve të KZZ-ve. Partia Demokratike nëpërmjet sekretarit përgjithshëm Gazmend Bardhi e cilësoi si shpërdorim të turpshëm të detyrës, ndërsa i cilëson anëtarët e majtë në KQZ si militant të PS-s. Këta që marrin përsipër të shqyrtojnë dhe të refuzojnë një dekret presidencial janë eksaktësisht të njëjtët militantë që pohuan përpara gjykatës kushtetuese se kushtetuta mund të ndryshohet edhe me vendim qeverie, po të njëjtët sot thanë se dekreti i presidentit të Republikës shpallet i pavlefshëm me vendim të degës së Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.